Lulzim Basha, i cili prej 22 marsit 2022 u tërhoq nga politika aktive për shkak të humbjes në zgjedhjet e pjesme të 6 marsit dhe kërkesës së deputelve për të mbajtur përgjëjsi për këtë disfat, vendosi të merte një tjetër hap. Me njëherë pas zgjedhjeve të 14 majt, ku partia demokratike humbi thell në zgjedhje, u rikëthyje me retorike e kryetarit, duke para kështu kështu kandidimin e ti, të cilin e bëri fakt të kryer më 20 qërëshorë, por si duket, ashtu si edhe dorheqje e cila kur nuk u bë ligjërisht, edhe rikthimi ishte i parat saktuar, njësoj edhe si rruga që do të ndishte. Një fakt i til është thonë edhe më herët nga Top News, por këtë të ente u pohua edhe nga një prej prejantarve të kryesisë e partisë demokratike të bashës dhe deputet në kuvendin e Shqipërisë, Saimir Korreshi. Kuj fundit, duke kundështuar rikthimin e lullëzim bashës, u shpresë se e gjitha ju që pëndodhë në PD po bëhet për interesa personale, duke shkuar edhe mëtej, e të reguar pjes nga skenari i riktimit të ishkrye demokratit. Si pas sa i mirë koreshit, lullzim basha mund të ishte riktuar edhe para zgjedhjeve, por një hap i til nuk u morë, pasi së bashku me të, do të duhej të mërë të koston e humbje së demokratve në zgjedhje, duke lënë të nënkuptohet se humbja ishte parashikuar. Si pas koreshit, Lulzim Basha, për interesa personale, por i kthehet në kryet të partis. Më heret Ali Bejaj dhe jo vetëm, janë konsideruar nga analistët politik, por edhe zyrtar të lartë demokrat, si njerëzit e Lulzim Bashës, që po bëjnë gjithë shka, por ti mundësuar këti të fundit të rikëthimin. Një gjë e til, u pa edhe në mbledhjen e kryesis, ku u hodhë poshtë platforma e deputetve, që kërkonin bashkimin e demokratve dhe riorganizim nga struktura, tek kryetari si dhe nga ajo që sekretari i përgjithshëm Gazmen Bardhi e konsideron si marrjen e kompetencave të tij për interesa personale.